Edhe pse sezoni 2023-2024 nuk është mbyllur ende zyrtarisht për Vllaznin, klubi ka nisur punën për sezonin e ardhshëm, pas rinovimit të kontratave me dy titullarët e mbrojtjes Kuqeblu, Stojanovic dhe Juric, drejtuesit e klubit po shikojnë edhe mundësinë e afrimit të disa futbolistëve për të përforcuar grupin para aventurave europiane. Kështu në fokus të drejtuesve të Vllaznis janë disa lojtarë të ndryshëm në kampionatin shqiptar. Në fakt sipas burimeve të Star Plus, drejtuesit kanë hedhur sy tek dy ish futbollistë të Dinamos dhe një ish Erzenit, të cilët kanë dalë lojtar të lirë në treg nga ish skuadrat e tyre. Nga sa mësohet, bëhet fjalë për mbrojtësin e djat Albion Marku, qendrëmbrojësin Joselin Behiraçe dhe për fantazistin Amir Kahrimanovic. Për momentin me Markun dhe Behiraçen ka patur bisedime konkrete, por akoma nuk mund të thuhet se ata dhe drejtuesit kanë arritur një marrëveshje përfundimtare. Ndërkohë krejt ndryshe qëndron situata me Kahrimanovic, teksa me këtë lojtar duket se Vllaznia është shumë pranë firmës, e cila pritet të hidhet në ditët në vazhdim. 25 vjeçari është lojtar i lirë dhe nuk ka asnjë pengesë për firmosur me Vllaznin. Të tre lojtarët, si Marku, Behiraçe dhe Kahrimanovic, fal eksperiencës dhe cilësive që kanë, do të ishin afrime me shumë vlerë për Kuqeblut, por mbetet për të parë në ditët në vazhdim se sa mund të realizohen ardhja e dy të parëve, pasi me ish fantazistin e Erzenit, gjithçka duket e mbyllur tashmë. Po ashtu, Marku dhe Behiraçe janë lojtarë të kërkuar edhe nga klube të tjera të superiores, dhe interesimi për ta përveç Vllaznis nuk mungon edhe nga ekipet e tjera. Ndërkohë nga ana tjetër, pritet që në ditët në vijim të ketë të tjera rinovime të futbollistëve aktual të Vllaznis. Në fakt, janë të paktën tre lojtarë titullar, të cilëve u përfundon kontrata me Kuqeblut në fund të sezonit. Fjala është për mbrojtësin Esin Hakaj dhe mesfushorët Lorik Boshnjaku dhe Satmala. Në ditët në vijim mbetet për të parë nëse këta futbollistë do të qëndrojnë në Shkodër apo do të ketë një largim të tyre në skuadrat e tjera. Shanset më të mëlla për të larguar nga Vllaznia i ka Lorik Boshnjaku, për të cilin nuk mungon interesimi nga klube nga Kosova dhe Maqedonia e Veriut.